Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithëve. Kudo që të na ndiqni, ju uroj një ditë të mbar. Realizime të shkëlqyera të gjitha ideve dhe planeve që ju keni hartuar. Një hap i parë i mbar natyrisht është një bonus i mirë për vazhdimsinë. Ta fillosh ditën me fëmijët është një mrekulli. Por të mendosh ti motivosh ato bukur, ti drejtosh drejt sa i prirje që ata mund të kenë në voglinë e tyre dhe të zhvillosh talentin është një mision i mrekullueshëm. Qendra kulturore e fëmijëve Kujtim Alia në zemër të qytetit tonë është një koshere mbushur bletësh që natyrisht gjallëron me hapat dhe dëshirat e bukura të fëmijëve. Në çdo fillim ose rinisje të vitit shkollor ka një rinisje të aktivitetit dhe të gjithë planeve dhe piksynimeve që kjo qendër ka në punën e saj me fëmijë. Është e vërtet. Masivizimi në pjesëmarrjen e shumë aktiviteteve, por dhe kurseve të veçanta që frekuentohen prej fëmijëve, është një cilësi e dukshme e kohëve më të fundit. Mjafton të shohim aktivitetet e zhvilluara. Por, natyrisht, çdo ditë ka një sfidë të re. Çdo ditë dhe çdo fillim dhe rinisje e një sezoni të ri ka piksynime dhe specifika të veçanta. S'ka shumë kohë që kjo qendër kulturore e fëmijëve ka lançuar edhe një herë të gjithë mundësitë për të ndjekur kurset e shumëta. Janë rreth 40 kurse, 40 kurse, po e them në Shkodranë. Kështu e dona. Ku mund të frekuentohem? Por cilat janë? Si mund të ndiqen ato kurse? Në studio jam së bashku me drejtoreshën e Qendrës Kulturore të Fëmijëve Kujtim Alia, Orjeta Kelaj Laro. Mirëmëngjes, Orjet, mirë se erdhët. Mirë si u gjeta dhe faleminderit shumë për mundësinë. Gjithmonë me energji pozitive. Gjithashtu, faleminderit shumë. Por së bashku me Orjetën, në këtë studio jam edhe me përgjegjësin e sektorit sportiv, Herjon Faslia, një figure njohur sportive të cilën unë dua ta falenderoj që ka ardhur në studio sepse është edhe në fillimet e tij në këtë detyrë të re. Urime dhe mbarësi e suksese. Shumë faleminderit për urimet, shumë faleminderit për ftesën. Natyrisht ti hedhësh një sy pasqyrës së madhe të kurseve që ju keni lançuar. Është ti hedhësh një sy gjithë asaj strukture që ju keni të ngritur në qendrën kulturore të fëmijëve. 40 kursa, të cilat mund të ndiqen nga fëmijë të qytetit ton, por edhe afër tij. Edhe afër tij, sigurisht. Dhe janë falas. Duhet ta theksojmë. Duhet ta theksojmë, sepse kjo është edhe një informacion nxitës, apo jo? Besoj që pjesa e prindve që fëmijët prej vitesh i kanë pjesë të qendrës kulturore janë të njohur me këtë mundësi, por ne flasim edhe për ato fëmijë që na afrohen për herë të parë. Bashkë me shpalljen për fillimin e kurseve, ne kemi fillu punën qysh në gusht për përgatitjen e mjediseve fizike të qendrës, për disa restaurime, për të bë gati, për të pas pra një fillim, një start të ashtu si që meriton ajo qendër dhe si që meritojnë fëmijët e Shkodrës. Pra, nisur nga kjo, pjesa më e madhe e din që kurset janë falas dhe ne vazhdojmë të njëjtën traditë, me të njëjtin përkushtim që fëmijëve t'i ofrohet një shërbim cilësor në rallë parë. Një mjedis i sigurt për çdo fëmijë janë edhe pikat kryesore, sepse të besojnë fëmijën është shumë e rëndësishme. Qendrat kulturore në përgjithësi misioni i tyre është plotësim i institucioneve arsimore, i shkollave këtë rast, dhe kush më mirë se qendra kulturore me një traditë 80 vjeçare në zhvillimin e kurseve mundet me ofru këtë.
Jashtë zakonisht bukur. Unë e kujtoj veten në fëmirin time. Orjet, naturisht, je ajo që ke kalu një kohë shumë të gjatë. Çfarë atraksionit ka ajo qendër? Çfarë dëshirët mund të shkosh, sepse aty naturisht gjen veten jashtë çdo detyrimi, por shumë afër kënaqësive, apo jo? Atëherë, si fillim, e thatë edhe ju, vetë vendolja e qendrës kulturore të fëmijëve, Mundzemër qytetit, është një favor i madh për ne. Mm. Sepse është pika ku bashkon një numër të madh të shkollave të qytetit tonë, shkollave kryesore të qytetit tonë. Dhe sigurisht vetë fjala qendër kulturore është masë e dukshme që jep për arktim. Vjen për të arktu. Por jo vetëm, sepse ofrimi i fëmijëve, pra vetë ardhja e fëmijëve në qendrën kulturore, ku siç e thatë edhe vetë, ne kemi katër sektor, tre sektor të i artit, pra sektori i artit, sektori tekniko-shkencor që ofron një larmi të gjuhëve, të mësimi gjuhëve të huaja, por jo vetëm, sepse gjatë këtij viti ne shtuam edhe 5 kurse të tjera që do të thotë 5 mundësi të reja për ato fëmijë që secili fëmijë të gjajnë veten, pra të vinë të socializohet, të bëhet i aft për që të jetë në të ardhmen, pse jo, një artist, një sportist apo një njohës i mirë i gjuhëve të huaja. Këtu ndizen shkëndijat, këtu ndizen shkëndijat. Sepse vetë grup mosha, pra qendrat kulturore, sepse kam edhe kena shumë interesim në grup mosha më të vogla, duke fillu që tek parashkollori, ose prind që kanë fëmi 3 vjeqar, por qëndra kulturore ofron shërbim falas për të gjithë fëmije që mbulon bashkia shkoder, duke fillu pra ato që përfshin arsimin bazë, duke fillu nga klasa e parë dhirën klasën e nëndë. Kjo është diapazoni. Pra, kurset e sektorit artistik, pa, kurset e sektorit... E sektorit tekniko-shkencor dhe sigurisht edhe kurset e sektorit sport. Të sporteve. Jan... Gjithashtu është edhe sektori veprimtarive masive, ku ne në bazë të planit vjetor që qendra kulturore Kujti Malia ka për të realizu, por do të them që asnjëherë qendra kulturore nuk ka marrë mbrenda atij plan. Sepse po të marrim ne nga tetori që filloi me kurset dhe deri në fund që mbyllet, pra me këtë vit, vitin që lampas, fëmijët e qendrës kulturore ishin edhe pjesë e ndërmendjes. Ishte hera parë që kori i qendrës kulturore të fëmijëve Kujti Malia mori pjesë. Ne mrim të kemi rreth 25 aktivitete. Po, fëmijët e qendrës kulturore Kujti Malia ishin dhe pjesë e koncertit të Ramda, që do të thotë është natyrisht një mundësi shumë e mirë e shpalosjes së dëshirave, asaj prirje që ndizet që në fëmijëri dhe zhvillohet më pas në shumë talente, të cilat e nisin këtu dhe vazhdojnë për të zhvilluar në vite. Mëtej, natyrisht. Çfarë interesit ka pasur deri tashti? Regjistrimet kanë filluar me datën 2 shtator. Qendra kulturore e fëmijëve punon me dy turne, pra paradite dhe pasdite, është e hapur. Gjithashtu në rrjetet sociale ne kemi publikuar dhe numrin ton ku kontaktojmë direkt me çdo prind që ka interes. Interesi është shumë i madh, duke mos llogaritë dhe pjesën e fëmijëve që ne vjet i kena pas pjesë, pra unë në ata që vazhdojnë, që nuk shfrytëzoj, po shfrytëzoj rastin për ti bë thirrje prindve që t'na konfirmojnë ardhjen e fëmijëve, sepse ne jemi të kufizuar pak, se ne nuk mundena me pas hapsinat e nevojshme. Duhet ta lançojnë veten që janë përsëri aty. Që janë përsëri aty. Pjesa tjetër atëherë interesimi është shumë i madh, jashtëzakonisht i madh. Kjo fal edhe ju që promovoni punën e kësaj qendre. Por faleminderit shumë edhe prindve që arrin pra të çojnë, të përçojnë mesazhin e mirë tek prindët e tjerë për gjitha mundësitë që ofron qendra kulturore e fëmijëve. Ne kemi Herionin këtu dhe besoj që sporti është një mundësi e jashtëzakonshme, e mrekullueshme, e motivimit, e zhvillimit jo vetëm të fizikut, por të disiplinës sportive. Besoj se ka një numër sektorësh, si sektori sportit ka një numër drejtimesh, ku jo vetëm që
vjojnë traditën, por duke qenë një basketbolist dhe trajner, besoj se do të marrin akoma më shumë hof këto sporta. Vazhdimisht në qendrën kulturore është bërë një punë e mirë sa i përket kurseve sportive. Gjithashtu edhe aktiviteteve që bëhen në fund, zakonisht në fund të vitit shkollor. Por ajo që do të kisha dosh me bë shtes është që nëse ne arrim me evidentu disa talente që nuk janë, që mund t'jenë si për nivelit të grupit fëmijëve të qendrës kulturore, ti krijojmë mundësina edhe për më ndaj për me luajtur sport në mënyrë serioze në të ardhmen. Në këtë momente dua të përmend edhe instruktorin më pashëm, zotin profesor Akim Trashani, i cili vazhdimisht ka qenë në studion ton për të folur rreth këtyre aktiviteteve. Besoj se do të jetë një vazhdimsi shumë e mirë, me energji të reja natyrisht, e një djali të ri që ka pasion të punojë me fëmijët. Unë kam pas kontakt vazhdueshëm edhe me profesor Agimin, edhe me qendrën kulturore në rolin e vullnetarit në aktivitete më përpara. Jam i njohur me punën e qendrës dhe me punën e profesor Agimit. Më ka bërë thjesht në shumë gjëra sepse i kam gjetë gjërat në rregull sa i përket planeve. Por shumë gjëra do t'i zhvillosh vetë me krim të rinj, me afeksionin që ke me punën me fëmijët apo jo? Hap mas hapit, do të mundona që më çu pak më ne. Çfarë drejtimesh sportive ka sektori i sportit? Te sektori i sportit aktivitetet ndohen në dy lloje, kurse dhe aktivitete në fund të vitit. Po. Aktivitetet që janë më shpejt janë aktiviteti i garave me biçikleta dhe garave të vrapimit. Pastaj në pranverë do jetë basketbolli, futbolli, voleybolli, shahu, ping-pongu dhe në fund përmbyllet aktiviteti vjetor me patina. Të njëjtat disiplina që kanë këto aktivitete ofrojnë edhe kurse përgjatë gjithë vitit. Është gjë e bukur ti motivosh në gjithë këto kurse, ndërkohë që një punë shumë e detajuar bëjnë edhe instruktorët e këtyre sporteve apo jo? Po, instruktorët janë ata që kanë kontaktin direkt me fëmijët sa i përket trajnimit dhe monitorimit të gjendjes tyre sportive. Si mund t'i përkufizoni vlerat që ka sporti në zhvillimin dhe në disiplinimin e një fëmijëve me rregullat dhe me pjesëmarrjen në to? Unë mendoj që sporti është jeta në miniaturë. Ato që shef gjatë ato fenomene për cilat përballesh gjatë jetës, përballesh me to edhe gjatë sportit. Dhe nëse i mësojmë në një ambient të kontrolluar, siç është një ambient sportiv, atëherë kena mundësi më të mirë implementimit në jetën e përditshme. Gjë shumë e bukur, e përkufizuat shumë bukur, mas e një sintezë e gjitha dhe përvojës tuaj, me gjithë se jeni një djalë i ri dhe ende e shtoni përvojën me punën tuaj. Ndërkohë që me lojrat me dorë, pa tjetër që do të ketë edhe prioritete, me qënë se jeni edhe specialisti tyre. Unë do të mundohem të fokusohem shumë tek basketbolli, pa i hynë hak kurseve tjera, por te basketbolli kena mundësi për përfshimjet edhe një nivel më lart, ndoshta në nivel kompetitiv. Kemi pas raste të suksesit, për shembull, 6 lojtarë që aktivizohen sot tek U16-a, deri para 4 muajve kanë qenë pjesë e ekipeve që kemi ne. Ndërsa interesante sa i përket qendrës kulturore, është se përgjatë një kampionati që u zhvillu vitin e kaluar, lojtari më i mirë në gjithë Shqipërinë doli një lojtar i dal nga qendra kulturore. Domethënë, fillesat e tij e kishte te qendra kulturore. Ky është pastaj u zhvillu. Ky është Edrion Kuçi. Edrion Kuçi, suksese. Dhe gjerastin, pas bekimin e qendrës kulturore. Dhe gjerastin falenderoj edhe trajnerin, instruktorin që ka pas në atë kohë, që ka bërë punë shumë të mirë, Ervin Bërdicën. Shumë bukur. Do ndalim më pas edhe në organizimin e aktiviteteve, ndërkohë që një rrjet i madh instruktorësh i aktivizum në rreth 40 kurse. Është më shumë se një shkollë, më shumë. Të mendojmë për numrin e fëmijëve që kanë frekuentuar gjatë vitit kaluar qendrën kulturore,
rreth 610 fëmijë, pa përfshi pjesën e korit fëmijëve, pra një grup solistash janë permanent në qendrën kulturore, janë vazhdueshëm që punohet, dhe pa përfshi pjesën e aktiviteteve sportive që fëmijët janë të përfshim me periudha të caktuara. Dhe kjo nuk arrihet ndryshe vetëm fal punës për kushtimit dhe eksperiencës instruktorëve që gjithmonë qendra kulturore e fëmijëve ka pas. Keni mundur të tërhiqni specialista? Sigurisht, janë specialistët më të mirë, janë mësues në karrierë. Kena dhe vajza e djem të ri që i japin energjinë e duhun, por sigurisht modelet e mira qendra kulturore i ka pas dhe vazhdon t'i ketë. Modelet e mira të specialistëve, të mësimdhënësve dhe pse jo edhe të një lloj shembullit që këto persona me kaq shumë kontribut vazhdojnë e japin për gjithë brezin e respekt dhe mirënjohje të veçantë për punën, pasionin. Le të marrim disa nga sektorët sepse është shumë e nevojshme të lançojmë degët e këtyre në sektorin artistik, në sektorin e muzikës. Ka disa kurse ose rrethe jashtëshkollore që ofrohen. Atëherë, sektori i artit ka dhe numrin më të madh të kurseve, sepse duke përfshirë që edhe përgjegjësi i sektorit artistik Ermir Zoga është pra vetë pjesë e fushë dhe ka dhaj kurset e ti, do të kemi dy kurset pianos, kemi pra rrethet e instrumentave, tromp, kitar, dy kurse, fizarmonik, piano, dy kurse, gjithashtu prej majit të këti viti është futa dhe perkusioni, pra loja në bateri në jazz ndryshe si qnifet, ku për interes, ka një interes shumë të madh, sidomos te grupmosha e vogël. Perkusionista? Po, me një djalë shumë të talentum, që është afru për pasionin, pra jetë mirë mesi, kemi instruktor, prej mujit maj, a i ka fillu me grupin e të veçëlve, dhe janë pikrish vajza dhe djemë të veçëlë që kanë shumë pasion dhe dëshirë për ta një këtë kursë. Dhe gjithmonë tek, sepse ne kena dhe një problem, tek rrethet e artit, pra tek kurset e instrumentave, numri është më i kufizuar se tek pjesa tjetër. Dhe jemi tamam hall, kemi dhe disa konkurse pranimit që bahen fillim për dhënat, kuptohet. Po natyrisht për aftësit, se duhet të jenë aftësi. Aftësi ritmike dhe melodike. Dhe njihena në pozitë kur vim dhe themi që nuk ka më vend. Pra që vendet janë plotësu, sepse janë fëmijë që frekuentojnë prej vitesh këto kurse. Por pse jo dhe dhanja mundësive të reja të fëmijëve. Dhe shumë bukur kur në fund të kursit jepet një koncert, që do të thotë e gjithë puna bame përgjatë gjithë vitit pasqyrohet me një koncert i cili përmbledh punën e gjithë vitit që ka bëj instruktor dhe ato fëmijë me gjithë përkushtimin e tyre. Gjithashtu kemi dy kurse të kërcimit me dy instruktor me shumë eksperiencë dhe me shumë pasion japin çdo ditë pra atë kontributin e tyre. Dhe këtu kemi edhe një numër të madh të fëmijëve që frekuentojnë. Gjithashtu kemi kursin e aktrimit dhe të humorit ku prej muajit maj, në është afru edhe mjeshtre e madhe Drane Gjaj, me shumë përkushtim. Që një marë pjesë edhe në konkurim. Po, qëndra kulturore e fëmijëve me grupin e aktrimit nën kujdesin dhe përkushtimin e të madhes Drane Gjaj, morë me pjesë në datën 3 qershor në festivalin kombëtar të teatrove të fëmijëve, që u zhvillu në Berat, 1 mbi 1 dritaret. Dhe sigurisht një eksperiencë e paharruar, se ishte eksperiencë e parë për fëmijët e Shkodrës që marrin pjesë. Përgatitja është bërë në kohë rekord për një muaj, pra fëmijët kanë punuar në mënyrë intensive. Gjithashtu pra sektori i artit ofron edhe kursin e këndimit, ku këtë vit ne vim me një ide
me një gjithpërfshirje më të madhe, ku mendojmë që kori që ka dalë nga festivali dhe i dha aq ngjyra, aq bukuri dhe aq za festivalit markontar të fëmijëve, rreth 100, jo rreth, po 107 fëmijë pjesëmarrës, do të jetë sfiduese kjo shifër. Po, por do të jetë i gjithmonshëm qendrën kulturore. Pra puna do të bëhet jo vetëm kur kemi aktivitete, jo vetëm me solistat, me fëmijët pra që ne i kemi ato i evidentum dhe janë pjesë pra e gjithë aktiviteteve tona, por pjesë e qendrës kulturore do të jenë të gjithë fëmijët e korit festivalit. Kjo do të thot edukim koral, që është një disiplinë artistike e mrekullueshme dhe shumë edukuese, jo vetëm artistike, por edhe njerëzore. Edhe njerëzore sigurisht. Pra mundësi tek sektori i artit janë shumëta. Besoj që çdo fëmijë që e ka talentin, e ka dëshiren, e ka pasionin, sepse njëkja kurseve është edhe një farë disiplinet për fëmijët. I mëson ato me oraret, me përkushtimin. Besoj që fëmijët e Shkodrës ka një mundësi shumë të mirë që nuk duhet më humë. Shumë bukur. Edhe unë do të thosha, nuk e kam thënë për herë të parë, por vazhdimisht, qendra kulturore e fëmijëve në këtë këndvështrim është unike. Unike sepse organizon më pas edhe veprimtari të cilat janë vërtet shumë speciale dhe që kanë mbetur si shkallë e formimit të këtyre fëmijëve në zhvillimin e prirjeve dhe të talenteve të këtyre. Jo më kot emrat të njohur të artit, të sportit e kanë nisur pikërisht këtu, në qendrën kulturore të fëmijëve Kujtim Alia. Për të vazhduar dhe hedhur vështrimin në atë gam shumë të gjanë të rrethëve radio tekniko-shkencore. Më bani përshtypje kur biseduam bashkë edhe Art Ezeje ka në këto kurse, përveç se këndvështrimi të gjuhësor në disa mësimin e gjuhëve tuaja, po, edhe në aspekte të tjera. Tek puna krijuese, tek kreativiteti. Fëmijët kur krijojnë, absolutisht është më e bukur e mundshme. Edhe si eksperiencë e arsimit, fëmijët gjithmonë në orët e punëdorës që si janë çuaj dikur apo shumë nevojshme manipulimi dhe krijimi. Dhe në qendrën kulturore këtë vit është edhe një kurs i ri përveç kurseve të tjera në sektorin tekniko-shkencor, është pra edhe Art dhe Zeje me një instruktore shumë përkushtuese. Mos kujtoni se pra gjithë puna e qendrës kulturore bëhet fal këtyre njerëzve që punojnë me kaq pasion. Nuk është reklam, por sinqerisht që bëhet një punë e jashtëzakonshme në ato mjedise, edhe pse të vogla, por të mirëmajtuna, të sigurta dhe me shumë dashuri këto instruktor punojnë, këto mësues punojnë dhe japin pra më të mirën tek fëmijët. Çfarë gjuhësh mund të tek gjuhë? Atëherë kemi 4 kurse të gjuhës angleze, të ndarë në 4 nivele sipas grup moshave, edhe nevojave, se sigurisht fëmijët e arsimit fillor, ne e dimë që gjuha angleze është fuqën klasën e parë dhe janë të ndarë, pra fëmijët e arsimit fillor ose më mirë nga klasa e parë në klasën e tretë kanë mësuese të veçantë. Në klasën e 4-5 është mësuese tjetër që ka këtë grup mosh. Klasa e 8, edhe cikli AMU-ja ose arsimi mesëm i ulët kanë mësuese të veçantë për të kaluar edhe te një grup i veçantë tek anglishtja e avancuar, që ka po mësuese të veçantë. Kursi i italishtes është një kurs që po është rifut këtë vit, sepse nga kërkesat e prindve për t'i afru fëmijët drejgjuhës italiane, ne bëmë të mundur edhe hapjen e kursit italishtes, është kursi gjermanishtes dhe kursi frëngjishtes. Pra në qendrën kulturore ofrohen kurse të gjuhëve të huaja si një mundësi e mirë për t'i bëjë fëmijët më të pavarur, që ta kenë më të lehtë komunikimin e tyre dhe pse jo të edhe informacioni kur fëmia din më shumë se një gjuhë, pra përveç gjuhës anëtare, edhe informacioni tek këto fëmijë vjen shumë më i madh.
do të kisha dashur të dija bashkëpunimi me shkollat. Është një tjetër mundësi që ju të realizoni shumë çka në punën tuaj, si ecën. Sigurisht fal bashkëpunimit që qendra kulturore e fëmijëve me mbështetjen e bashkisë Shkodër, sigurisht sepse ne jemi institucion në varësi të bashkisë Shkodër, kemi marrëdhënie të mrekullueshme me zyrën vendore arsimore sepse është qelësi kryesor. Në të gjithë fëmijët janë pjesë e arsimit bazë që mbulon Bashkia Shkodër dhe ZVAP Shkodër. Dhe pa bashkëpunimin dhe mbështetjen e zyrës arsimore dhe të gjithë institucioneve arsimore, ne nuk arrim që të kryejm punën tonë. Sepse siç e thash, ne jemi institucion plotësues. Atë që shkollat nuk afrojnë atë orar, mundet qendra kulturore me afrojnë. Dhe kemi akses, më fal, që të futemi dhe të promovojmë të gjithë punën e qendrës tonë në çdo shkollë të qytetit Shkodër, bashkisë Shkodër. Mundësi jashtëzakonisht e mirë. Ndërkohë që janë rreth 40 kursa. Si mund të menaxhoni atë trafik interesash, kursesh, orarësh. Atëherë, në ambientet fizike thatë keni punuar për t'i bagatë. Për t'i përshtat. Jemi në punë sipër për përcaktimin e orarëve, sepse ne dalim me orar përfundimtar në rrjetet sociale dhe në mjediset e qendrës. Sigurisht janë 3 përgjecës, një instruktore efektive, jam edhe unë, janë edhe 28 një staf në kam për të bërë të mundur, sepse si që thash, duke pas këtë larmi, si që thata dhe ju, këtë larmi kursesh, nuk është e lejt për të bërë të mundur që prind kur të vinë me sjell një fëmijë, ato të kenë mundësi pra që të njëjtin orar të jenë edhe dy fëmijët e tjerë ose fëmija tjetër. Pra mundohen a pak për me shërby edhe në këtë mënyrë. Çfarë ore do fillon? Në 3:00. Pra fillimi është në 3:00, por sigurisht me shtimin e kurseve do të kena nevojë që të vazhdojmë edhe për tej. 2 herë në javë nga 2 orë 45 minutëshe është secili kurs, pra 1:30, 2 herë në javë nga 1:30. Dhe sigurisht që kemi edhe ditë të shtuna kur kemi aktivitete që instruktorat bashkë me fëmijë dalin ditë shtuna dhe ditë të diel, dhe besoj që jo do t'ja dalin, por ne në punë sipër ne ja kena mezi shpresin atë orën për ja kena dal, pra një pjesë ikën, një pjesë vin. Shumë edhe nuk ka më bukur se të shikosh gjithat atë trafik që thute në qendrën kulturore. Lidhja me prindrit besoj është një mjeshtri tjetër. Absolutisht, po. Sot kërkesat, pra një fëmijë që duhet regjistrohet, do të sjellin vetëm një certifikat që është shumë e thjesht, në Jelbenja mundet prini, ndërsa në qendrën kulturore marrin formularin e regjistrimit dhe një leje prindit e quajmë, që ne kemi të drejtë publikimit të imazhit. Pra prindi na jep të drejtën e publikimit të imazhit fëmis në rrjetet sociale. Sepse besoj është më e duhur atë që duhet kemi. Në këtë formular shkruhen të dhënat e prindit, numrat e telefonit të kontaktit. Tek pjesa e sportit është rubrikë në vedi që prini lejon që fëmija të ketë aktivitet sportiv. Gjithashtu nëse fëmija është alergjik apo jo. Fëmija shoqërohet nga prindi ose jo. Ne kemi të shkruar formular. Të gjitha dhënat e prindit kalohen një database ku ne në çdo moment kemi, pra çdo përgjegjës sektori, por edhe unë, kemi numrat e kontaktit të prindit. Hodhët dhe vështrimin mbi sigurin dhe mbi çdo gjë që mbulon me dashuri të gjithë këtë rrugtim të fëmijëve, me shumë andra, me shumë pasione, me shumë dëshira për të ardhur në qendër kulturore të fëmijëve. Unë mendoj se është një gjë e jashtëzakonshme, shumë e bukur. Një gjë që bëhet me vullnet, as pak e detyrueshme, por shumë e vullnetshme, me dëshira dhe andra të bukura për fëmijë. Natyrisht këto kurse nuk janë gjë tjetër, vetëm përgatitje nga zhvilluese, përgatitje e përditshme, por që
hedhin dritë më pas dhe besoj që pothuajse të gjithë kanë qejf me marr pjesë në aktivitete. Ju that 25 aktivitete të mëdha. Vetëm nga tetori deri në dhjetor, unë flas eksperiencë vitit të kaluar, sepse është një intensitet i absolutisht. Jemi çdo javë në aktivitet. Çdo javë qendra kulturore është ose me koncert, ose me veprimtari sportive, ose me ekspozita, pikture. Nuk është pak. Sepse është mundësi për gjithë këto fëmijë për me shfaq talentin e tyre. Me sa po shoh, e gjithë kjo punë të duket sikur po përmend një term që ndoshta nuk i përshtatet tamam. Ju keni grupet gatshme artistike, grupet gatshme sportive. Jemi gjithmonë në jo në emergjencë, sepse ato ne kena një kalendar, por atë duhet ofrojnë qendër kulturore. Fëmijët kena artista, njerëz që punojnë absolutisht me përkushtim dhe dëshirë. Pse jo? Unë e marr si një mundësi e jashtëzakonshme për këta fëmijë, për me prek një skenë. Është një eksperiencë e re. Është një mundësi ma shumë që fëmia me fituat besimin, atë sigurin. Ne e dim vetë se që është me prejk një skenë, mu duar trokit nga një publik. Mi dhanë besim fëmis, që ti je dikush, ti mundesh me adal. Gjdo fëmi mundet me adal. Duke që ndru pikërisht e emri Shkodër, unë nuk ka si të mos... e lanqoj me entuziazm këtë fakt, dhe më thënë, është një shumatore vlerash që i rrit, i kultivon, i bën me ecë në hapat e tyne, edhe në qo se të gjithë nuk bën artista, të gjithë nuk bën sportista, të gjithë nuk bën në një specialitet, po e kanë aty brenda vetës atë ndjesi të parë që është me formimin e çdo fëmije, dhe të punosh me fëmijët është të hedhësh një themel, një gur themeli i cili asnjëherë se besoj se rrëzohet, përkundrazi zhvillohet gjithmonë më tej. Erion, do keni aktivitete të shumta gjatë këtij viti? Gjatë vitit ne do kena 8 aktivitete të programume. Jena tu pa mundësinë për me shtu ndoshta në një aktivitet. Edhe pjesëmarrje të tjera mbase për te Shkodrës. Ate duhet me pa si po shkojnë të tjerë. Pra, se në qo se ato të kampionatit të shahut, Henri Troshani me shok, fitojnë ato ecin për mëtej, apo jo? Normalisht. Vërsit të nivellit që kena më fruktu. Sa gjë e bukur. Por ka dhe aktivitete masive, të cilat naturisht grumbullojnë në drejtimin tuaj një numër shumë të madh. Shumë të mirë. Aktivitetet, sidomos ato të aktivitetet përmbledhëse, janë ato që grumbullojnë më shumë fëmijë, kanë më shumë interes nga fëmijët edhe nga prindërit. Çfarë zjarri të bukur ndezin. Më vjen te përmbledhja e këtij vitit që u bë në formën e spartakiades, ishte komplet stadiumi i mushën, edhe pallati i sportit kur kishte basketbollin dhe voleybollin, pra janë gjëra që nuk i shef as në rneshje të ekipeve të rriturve. Në fakt, unë do thosha që fëmijët e Shkodrës janë me fat pa dashë të bëj asnjë reklam ose lustër punës, por kjo është e vërtet me festivalet, me pjesëmarrjet, me koncertet, është e vërtet, por është edhe sfidë për gjithësi, sepse duke pas kërkesa, duke pas nivel të gjithë ato që punojnë, duhet të qëndrojnë në stadin që janë dhe për të ndërtuar stadët të reja. Por që vërtet fëmijët e Shkodrës janë me fat që kanë një institucion të tillë, por edhe ju që punoni me ta, jeni me fat që punoni me fëmijët. Gja e bukur, besoj se ju jep një nxitje të përditshme. Përditshme. Je gjithmonë në vrull, je gjithmonë aktiv. Për me kanë me hapin e fëmijëve. Ne nuk mundë në me hapin e fëmijëve. Unë personalisht, por sigurisht që kur produkti merret, absolutisht që po, kur produkti merret, është gjaja më mirë. Cili do ishte mesazhi juaj për të gjithë ata që na ndjekin në këtë rinisje të këtij sezoni, i cili fillon me 1 tetor? Me 1 tetor, në orën 3:30, 15:30, është edhe
dita e parë e hapjes së kurseve, javën e fundit, pra përpara 1 tetorit ne do të dalim me orarin e plot, që të orientojmë edhe prindërit që kanë regjistruar fëmijët për ditën e caktuar kur zhvillohet secili kurs, dhe pra përpara 1 tetorit. Me 1 tetor në orën 15:30 qendra kulturore e fëmijëve do të jetë e hapur dhe do të vazhdojnë për 9 muaj me radhë për t'i ofruar shërbimin që çdo fëmijë i shkollës meriton. Nuk janë të rastishëm aktivitete shumë cilësore, po përmend vetëm pak prej tyre. Pjesëmarrja në aktivitetet e rrethit me orkestrën simfonike, në festa të ndryshme, por festival ose konkursi unik në Shqipëri, nuk e di për më tej, bilbilat që lançon talentet e reja të këngës dhe të muzikës. Festivali mbar kombëtar e shumë veprimtari të reja, të tjera. Veprimtarit dhe konkurset që zhvillohen në kurset e tjera të gjuhëve apo të tjera, por edhe aktivitetet sportive. Është një ravizim i shpejt i punës në qendrën kulturore të fëmijëve. Për më tej, e din të gjithë ata që punojnë me fëmijët. Për më tej, e din të gjithë ata fëmijë që shkojnë Magic Zim në këtë qendër edhe shprehin vetveten e tyre. E zhvillojnë atë, e rrisin dhe e bëjnë natyrisht të ndjehet i fortë dhe me besim. Ju falenderoj shumë që ishit sot në Mirëmëngjes Shkodër. Ju uroj veçmbarësi me këtë shpirt të bukur që keni për punën. Faleminderit. Mbarësi dhe suksese të gjithë fëmijëve që ndjekin këto kurse jashtëshkollore, kaq bukur, falas dhe me plot mirësi. Faleminderit. Faleminderit.